Kryeministri Edi Rama u ndal sot në Himar kur kërkoi votën e himariotëve për kandidatin e Partisë Socialiste Jorgo Goro. Kryeministri Rama ka sulmuar kandidatin e koalicionit Berisha Meta, Freti Beleri për Bashkinë e Himarës, duke u shprehur se ai nuk është i aftë të shërbejë qytetarëve. Jam shumë i acaruar me diversionet që bën ai lart dhe poshtë. Dhe me mënyrën se si ai kërkon të përdor këtu me demek lidhjet që ka në Greqi. Po që e për lidhjet në Greqi i kam vetë. Po që e për lidhjet në Turqi i kam vetë. Po që e për lidhjet ku të doni ju i kam vetë. Dhe askush këtu nuk i përvajson më mirë ato lidhje. Kur vjeni andej, me Jorgon, monon brosta. Kur vini këtej, me Gjergjin, vetëm për para. Sha doni ato ju? Takimet elektorale, Kryeministri Rama i ka vijuar në Vlorë. A i ka kërkuar votën për kandidatin Ermal Dredhën, i cili duhet të merret me zbatimin e projekteve që janë parashikuar për zhvillimin e këtij qyteti. Nga ana tjetër, kryetari i bashkisë Vlorës, kohën që të tjerë kryetarë bashkie e argjojnë për të kërkuar mbështetje, për të kërkuar fonde, duhet të argjojë për të kërkuar duart që kanë nevojë të shtrëngohen, njerëzit që kanë nevojë të dëgjohen, familjet që kanë nevojë të mbështeten, komunitetet brenda komunitetit madh që kanë nevojë të ndjehen të respektuara. 192. Ne s'kem pasur